Serbia sot kujton 14 vjetorin e ndërprerjes së bombardimeve të NATO-s ndaj caqeve ushtarake dhe policore që quan në kapitullimin e saj dhe largimin nga Kosova. Më 9 qershor 1999, Aleanca Veri Atlantike kishte nënshkruar me ish ushtrinë e Jugosllavisë marrëveshjen e bashkëpunimit ushtarako-teknik të Kumanovës, ku në detaj përshkruat afati i largimit të ushtrisë dhe policisë serbe nga Kosova. Fushata ajrore NATO-s ndaj caqeve serbe kishte nisur më 24 mars dhe zgjati 78 ditë për të përfunduar më 10 qershor 1999, ditë kjo e cila llogaritet si fillimi i lirisë në Kosovë.